Nën kryetarja po më përjashton. Ju po më përjashtoni. Unë do ju shpjegoj se çfarë kërkoj unë. Ju më thoni që kam prishur rregullin e parlamentit. Unë po të them nuk e kam prishur. Pse? Sepse kam kërkuar gjëra të arsyeshme, të logjikshme, në interes të vendit. Edhe do më dëgjosh. Kemi kërkuar mocion me debat pa kohë, kemi kërkuar dhe ngritjen e komisionit hetimor. Çfarë thotë gjykata kushtetuese? Që komisioni hetimor është i detyrueshëm të ngrihet. Do të bëj zhur, do i bje bilbilit, do i bje tavolinave, do arrit, do thyej edhe karike. Pse? Sepse drejtat kushtetuese janë shumë të rëndësishme, sepse se sa këto veprime. Punimet e kuvendit në seancë plenare, unë i kam bllokuar. Pse? Sepse dua të hetohet nga kuvendi për përdorimin e parave nëpërmjet blerjes së nëmpunësve të huaj për të shkatruar kuvendi është. Unë kërkoj ngritjen e komisionit hetimor. Janë përdorur para, janë blerë nëmpunës të huaj për të eliminuar opozitën, për të eliminuar pluralizmin. Je kryetarja e ligjeve dhe e kushtetutës së vendit në kuvend. Dhe po e shken me të dyja këmbët, duke u bërë kukull e Edi Ramës.